Jemi drejt për së drejti shikues të radio televizionit një së njën, në emisionin një kafe me lavin, me ti në kam ofër, visar që e të buqa tje. Që e lypë një këpuz, a jena live, a? Live jena, po. Qëfar këpuzi për lypë ti? Po, këpuzën tem, se hajtë së ripa këpuzi. Apo shina? A e kile këpuzi? Del që shto lapë, po një këpuzi. Se vole. Ti së jetë rejtë kështë bari këpuzi, a? Po, është të rejtë me një konë. Ok, me ti të visari, përshëndetën e me shikus. Përshëndetje të ndëruar shikus, sa dhe kemi një emision labin, një kafe me labin. Jo, na ku kom sot në emision. Lab, faleminderit se na ke ftuar sot. Shikoj se radio televizionin nisi ne, këta ditë nuk e din. Okej. Pjesa ju është. Okej, është pjesa ju. Faleminderit Lab, shihemi pastaj. Okej, ne kemi qenë edhe në video fest. Po bëna foto. Jo, foto s'po bëna, se jena në emision live edhe tuna po miliona shqyqus. Ne kemi qenë edhe në video fest, gjatë video festit, një ditë para video festit, kemi pasë intervista... 2 ditë para video festit... 2 ditë, po më farë... Po, gjithë shka që shikus nuk kam po... Po, diçka që nuk është po... Backstage, organizime, gjitha... Diçka që nuk është po, faktikisht... Edhe e kena përgatit... E kemi përgatit... Montazhën se kena buna, ka bu dikush tjetër, po... E kena edhe after party-n... Kemi ato që kanë po... Intervista... Masore ka bu montazhën, kuptohet... Masore i banket montazhat që prej sot e tutje. Atëherë, këshëm dosht mësë me hupë ko, edhe me shku me njerë me pjesën... Por, do me thonë, një ditë para se me ndodhë video festi. Lab, a kime shtu në e sanë? Se Labin e kena si shpirë. Kështu, Visar dhe Meti, kamera është qërën që atje, nuk une jam përmrapa që atje kamera, se mësë më qërën i mund për qërën i kamera. E kështë shumë asë kamera të vogë, lëna? E kështë shumë asë pikturë për masë, shumë i mbërë. Këta dytë, dhe me dhoni, e pati një sfidë të jasë të vogë, lillash vetë. Kështu që sfida e rallës kanë shumë. Nuk kam vetë, se kur kina përbol ty, na. Pa, shumë. Meti dhe Visari kanë qenë përplot 2 ditë në Gjakov, ku janë mundu me bo diçka më ndryshe me sjellë për shikuesit, duke marë parasysh se kanë dalë në përqytet Gjakovës, kanë bërë anketa me qytetarët se qëfar të të ketë pikrisht në Gjakov dhe kush me ndoni që do të pitaj. Pastaj edhe gjatë realizimin, dhe më thonë pikrisht prova generale, gjithë shka të bërë gati ekipi, intervistat ndryshme, besa edhe dikuj momente interesante, kështu që se ka di që është astu gjiru, ka një pytje, ka në bo. Kështu, interesant që se kam prit në dështë apikëtëve dyre, ka diçka të bukur. Me njëre pas kësaj, dhe me thonë, këta dytë do të kthehen, ku të ta prezentojnë, edhe pikrisht një historie që është punu, është bo montazha, është ndarja e qmimeve, po ndarja e qmimeve, ka diçka aty... Një mënyrë ndryshe, ketë ndryshe të pasasme, e kena bo plan, po është shumë e bukur, diçka shumë e bukur. Vjen edhe after party. Është after party, babadimri Gjakov. Po se Gjakovor kanë bonë orë babadimri. Pja bo misori, pse ka orë babadimri? Gjithë kjo punë. Qa përshefar punë e mërë? Kër e kina po në dafinën live të në esë, në përshadërvat, në që është aje? Në përqashit vjetër më falni. Okej. Ka po zhona shumë bukra që kina kalu shumë mirë në të vërtet. Na kam prit shumë mirë. Stofin e njës të njëshit. O kënë hera e parë për juve që kini bo diqka? O kënë hera e parë që kini bo, dhe më thoni kina përta. Na kina bo që edhe fakt, po këtë vetë me kallë. Në kaj e për osti me bo, taman me bo. Mujnë me po shikuzit qa mujna me bo na. Na, dhe vajtë përqinëshin në kamerë. Ta ndjekim më së marë ma shumë po. Përshëndetje teleshikus të Radio Televizionit Nistene. Sot kemi ardhë në qytetin e Gjakovës për të vetëm në arsye se do të mbahet videofesti muzikor 2014. Është hera parë që mbahet në një qytet tjetër dhe sot kemi ardhë ekskluzivisht për të parë ato që ndodhen prava skena. Erdhë dhe Meti me një tri leqe. Meti? E dim që në regjinë toni kemi Agronin, Astritin edhe Arionin. Është një kuriositet e malë, sepse Agroni është Gjakovor. Po. Dhe për kuriositet se dhe kodit lindjen. Kështë që përshkujna pja orojna edhe për festojna. Okej. Mësë trilje që është e ëmbël, videofeste ka me shku malë. Ikim dheri të Agroni. Edhe këthemi prapë. Makina regjis. Shumurime për ty, shumurime. Agroni është regjisor. Kush? Edhe montazher, në kolonel, sekretar, kejt. Agroni e ka ditë lindjen. Ako ma mirë se me festu ditë lindjen në vendin tanë. Aty edhe ku ka lindë, të mbryshe ka së ditë lindjen, edhe pse jena në punë. E kena vendosë me auru me një trilesën Gjakovës. Edhe e kena shkru rime, vetë me dorë teme, veç e ka njësë më shki se temperaturat jenë shumë të lartë asët.
po, na po vazhdojmë punën. Urime agron. Faleminderit shumë. Shpresoj që s'keni mbulodh sot. Jeni lodh deri tash jo? Jo, më çon. Po flas. Gjithçka në rregull? Okej, okay. Urime dhe nisim tjera. Faleminderit shumë. Provoj, e? Tani futemi në branda të shohim se çfarë po bën ekipi organizimit, ndërkohë organizatorët, labi edhe këtë që i gjejmë rrugës. Okej, okay, ikim branda? Po bëni e një mirë? A, po lëmë pak shtë se. Galant, je lëvë ma shumë se në? Jo, më shumë, një kushë lëvë. E di që së lëvë. Një të ri lëvë, në njësë. Si fillimisht, si po shkëm puna e video festit? Kushë të nëjë, që farë punë, kushë të punu? A, po punën e përri? Jo, më zhë unë përri, që atë jetë i shka po punojnë, një zhë i mirë. Të regana, pse në Gjako video festit si vjetë? Po që e arsio që kjo salë, ndështi, s'pak është dyjere ma e madhe se teatrit në Prishtinë. Është pak më e vogël se një tetori, po me gjithate pëndoj që shumë a shumë plus në kushtet për një gjarit të tilë. Linda, qa jetë u bo? Kur gjo? Halla ka, ma. Se... Ska me rak shtu. E rolle fasin a ljo, ba jetë u punu? Po, po, të punu, jemi apëshesht, marum. Po, më nej, jemi të pregadit, këto jemi pregaditjet e fundit, përfundimtare, jemi të pregadit këtë skaletën që i tojnë në Shqipëri për stafin teknik, janë këto pregaditet e fundit, edhe ajo që farë më të themë, unë sigurisht se do të ofrojmë një natë me të vërtet të bukur, spektaklit, të glamurit, edhe mirë po kalojmë në Gjakov, ka qenë sfiduse me orë këtu, po krejt po shkonë super, kemi një mbështetje të tjerë zakonshme të të gjithë ardashtit të Gjakovës, të njerëzve në salën, në Palatin e Kulturës, edhe të gjithë ata që po mundër me nëndihmu që kësë spektakl me dalë sa ma mirë. Ka bu nërvës sot në i kush? Sot zdi lobi, pak lobi, si zakonisht, kjo i ka do ideja kështu, adin, qëhet mes, jo nuk qëhet me Saba, kjo qëhet vun, edhe mandi, se ka aktivitete në Gjakov të ngarkume, edhe mandi vjen me do ideja kështu të momentit fundit, po mendoj që atmosferën e kemi shumë të mi. Lobi të nkuhe në telefon. Mësë me pësu mrenda orës në diska një Instagram e pa mundshme. Kena po, të nkuhe në të dojnë që kina selfie. Duhet, po duhet. Na, qa bëni. Që shkanë shuk të punë? Ajni gati. Ajni gati, gati. Ajni kejt, numër? Mirë, gjithë shka vetë faktit në më tonë që jemi një ekip e vogël, po që e ka shkeni në malë. Unë për të thamë, të mobilizum, të koordinum shumë mirë, edhe gjithë shka po shkanë mënyrën matë mirën edhe matë durën, besojmë edhe urojmë që edhe ekshikust e televizionit, si edhe televizionove tjera cilat dhe ta marrin transmitimin, besoj që kanë me kalu mirë shikus, ata që kanë me qenë sol me përjetu një knasi shumë të madhe. Gjakova në ka mirë prit këgja mirë, une me rollin jena pak ma gjatë, linda me da finë në veshë mbrom pëtuja që janë inkuadru, une me rollin jena dollë këgja shumë në vërë qëtet. A e din që komendoh nesë në Gjakov? Nesër Pixpore është e prëmë, të është film, edhe komendoh dhe video festi është gjigant. Kushtë ta mërë menja që kome fitu? A i kam bom pytja i gore, dzeni, ma. Dzeni? Fa dit, no. Por po dzeni, kush mëndon që do të fitaj tjetër kush? Djeli dhe të krabi. Në që komendoh nesë në Gjakov? Nesër së diva lajë. Kush mëndon për artistat që kome fitu? Pa i spedi. Cëllë është i preferumi ju? Ti shqiptarëva? Dzenë, e du, po së është nëjo i preferun. Së diva, da, së kam fortunë, ma shumë anglisht mirëna. Po shëndetje? Shëndetje. Po full në telefon, apo full në? Në telefon. Falë në dere. E din që ka me ndohë në jesër në Gjako? Jo. Që ka më mbojt diqka në jesër në Gjako për e rëtë parë? Show festim, video festi, sorry. Kush mendon që mundet me fitu për këngëtarëve, dhe me thonë, shqiptarë, video festi? Leonora Jakupe. Përshëndetje. Vish vazhdo. A kënë të një preferum, a dhe në cilë të fitoj njësër? Po, një shok të emin. Kush është? Hajdar Greza. A i mendon që të fitoj video festi? Po. Përshëndetje. Fol. Cëllë është këngëtarë jo të preferum, ose këngëtarë? Dafina Zeqeri. Jena me Dafine këtë? Po të kuen. Se shkaj puna sëtë? Mirë, shumë bukur fare. Apo kje emocione? Okej, pak.
Garantës kam e flajt dhe i nesër. Se për ndirë që është i raporë që më bëti do festë në Gjakov? Unë e dua Gjakovartë, kështu që mirë, mirë fare. Besoj që kena me kalu shumë bukur, s'kena ullëset, ambienti, gjithë shka për mdo këtë, maj mira në botë i video festit ever, kështu që me nëzisë për presë. Kone fundit, i ke postu disa foto, kështu që presëm nesër që ke me vesh, apo s'ke morë veshje që se dina. Presëm nesër. E, qëra, jo është. Po presëm nesër. Nisa që do nimi prit nesër, avit deshën, a veshën, avit deshën, a veshën. Pa tjetër. Jemi këtu me Erkën, fitusin e X-Faktorit. Për ndrysh është e raport që merë pjesë në videofest. Që shënë në ndjenjat e para, emocionet e para, sa në prova generale? Normalisht është emocioni madhë për mu, sepse është e raport që performoj, dhe është të gjë shumë bugra dhe perfekte. Jo. Jo, s'po shko puna. Mirë shumë. Çaj të bogta. Mos më marr thupi prej. Si ka shko puna sot? Mirë shumë. Mirë shumë që ne javë jemi këtu përgatitje. Perfekt, është këtë rregull. Cili është këngëtori që ti të pëlqen më shumë ose këngëtarja? Wallahi, kërën për mu të në johë kërën. Krejt mira? Krejt, të në johë. To zanë. A, i një orë me autobusët? Jo. Ske një orë? Autobusër këna puna që këne orë? Me pakohen me autobus, send keqë e s'kish pas. Po? Po kënë arë në ke. A kënë të më doket këtë kongës që një shiti ike, ike më praktise, a më banë më... Që bjenë shiu atë të tani hypë në kalli. Hypë e marë! Ne e se dhe e marë, qa është dhe? A po, a jetë? Argentina dhe? Argentinë ti, ja. Nderuar ja gron. Pse kur në pikë se ke qitë kroni, kur, ymrë, hish kur? E kom daqin. A, ajo të të, o kry po. Vesh për qatë, arsuja ku ka qa jo. Parim deru. Lobi, ta zëmë dhe ku e kom promë dhe dhe sokin, dhe shpesh, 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 se një va diku. Në hotel, në hotel, jo. Ja, ja, së është e vërtet. Lobi. Par promë, do shta e ki fjale. Jo, promë, promë. Jo, promë. Në ora 3.15, ku e kon, ora 1.00, ku e kon, shpesh, shpesh, kalzë, kalzë, kalzë. Me në zonë, krevet. Po, ja, s'po do me kalzu. E, zbe, po, zote. Surprizë kjo. Shikuam në momentën më të bukra të rrëth organizimit të videofestit. Na pa hup ko, kishëm dash me prezentu dhe pjesën e dytë për akalimin të pjenë e kësh, intervistat, qmimet që marë.
ato batuta që kanë ndodhur gjatë spektaklit, domethënë te videofesti. Shumë gjona të vogla që kanë ndodhur që na është tashi kuzi ju ka ikë, na gjithçka në mënyrën tonë, dhe pa u ko po ikim më njëherë me po dhe pjesën e ato që kemi bërë. Shikues dashur televizionin 21 e hap zyrtarisht videofestin muzikor 2014. My baby looking better than a doll. Përshëndetje. Përshëndetje. Luanën. Luanën. Luana, cila është Luana? Është Luana. Unë jam Luana. Luana është Marina. Ti Marina? Unë jam Luana. Po. Marina. Po të Luana dhe të Marina. Okej, ata non. Prit, prit, prit. Prit, prit, prit. Okej, okej. Luana. Po. Marina. Prit, Marina, Luana. Apo hopë me rikësuar. Ajde, kësuar. Unë nuk për mua. Okej. Së shkoj rruga. Mirë, faleminderit. A u lodh ju? Çe ka dalë? Luana gjithmonë buzët që është në kohë. Po gjithkohës. Shumë mirë. Marina, si shkoi rruga? Rruga. Shkova bëra procesin sportiv në Prishtinë, se pata lidhje me tifozat kuqezim me plisat e Prishtinës, edhe pas asaj vrapë bëm gati, erdhëm gjakov me zi e gjetëm rrugën dhe ja ku jemi. Është hera parë që në video fest? Po hera parë. Apo si po ndihesh? Se di impresioni i fillimit që janë ka vërtet shumë i mirë, domethënë para kalimit tek tapeti i kuq t'jep një ndjesi që do të jetë një mbrëmje shumë e nxehtë, një mbrëmje nga ato, ke parasysh si MTV, se di. Ky është fillimi. Shohim se si ka përqen sallë brenda. Ça, ça keni më bosë sonte? Po ça keni orë? Por çka kemi ardhur sonte do ndajmë një çmim sonte. Nuk po e zbulojmë çfarë çmimi, po besoj që kur do jepet kjo do zbulojë çmimin. Fal, e dini ku na keni më hap çmimin apo halo s'u kanë treguar? Sigurisht që jo, nuk dihet kujt do japim çmimin. Okej, okay, Marina, ja ke besu Luanës? Se kjo ka thonë askush do ta besoj, ja ke besu ti? Ja ke besu? Shkuptim. Shkuptim, ja ke besu? Ja, besoj që Luana këndon, po besoj që Luana këndon. E, zbuloj sekret kujna ja ka kushtu. Luana ta fla? Luana e me mikrofon akoma. Kujna ja ka kushtu. Ta them? Tuja era por eksplozive, po një kafe me labën. Dashurim, faleminderit që na ndoqët, të kishë gjithçka e përgatitur nga motrat Bjollca, mirë pafshë. Do të jetë ndryshe edhe me paraqitjet dhe falënderimet e mamit. A
Apo mi ketë Ramosaj, a qa jena? Na jena familia Ramosaj. Komplet familia Ramosaj, nese, nese, kemi anë, kemi edhe tjerve së pak e patën për hajgare, kuptohet. Po, ti e atër zona e po, një familje jeni, që si s'prish pun. Kena Meti, Meti, përshëndetje. Përshëndetje. Muna me të hep mikrofonin dhe me vazhdu me Argentinën. Mirë, këto prane kam, Beatrizën edhe Argentinën. Yes, përshëndetje. Si shkoj rruga? Shumë mirë. Si po njëni sonde? Shumë mirë. Është e raport që një video fest? Për mu po, edhe jam shumë excited për sonde. Kena me performu, na qikat, familjë. Mësë zbëllu që ta, mësë zbëllu që ta. Oke, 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 pëllu, shumë nice ka me konë, kemi mu knaq, krej, cheers everybody! Kemi letrën këtë, kemi letrën këtë. Kemi letrën këtë. Letrën për shëndetin. Çau, ju bëni gramat. Asma. Okej. S'po folim me zot mall. A bëna një problem shtu? Nisim probleme se ne nalim për ndryshe. U bë hallakom, edhe sot ku më ndodhni hallakom tjetër. Po e shohim pak më vonë se sonda letrën ka shumë probleme se ne nalim. 1 milion probleme. Jo sonda se kena asnjë problem. Asnë problem. Sonë të kënë orë pa stres, me shumë qef. Nëjë surpriz? Ju dë, ma keni putë, gjerë në ditë në potë. Pa e kena, e kena gjanë, e kena në shpirë. Si zamër, është edhe në du ma shumë të në putë. Okej, letër të përshëndesëm, sukseses. Falënderi shumë, edhe ju uroj video festet për një organizim të mrekullushëm. Falënderi shumë ty. Shrejla, gjithë shka shkon se ma smire. Falënderi tjetër. Falënderi. Takumi prap ma vonë. Yes! Një alakom, alakom. Thank you.
Zonja dhe zëtri, të nderuar miq, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në StarCard Video Festin muzikor, i cili për ju sonte vjen drejt për drejt nga Radio Televizioni 21. Mendoni se un po kopjoj Luanën apo Luana mua, dikur i kisha on flokët bjonde, i bëri bjonde, u bëra brune vetëm që dalloheshim se na thrasin Marinat, Luanat, Vjollcat, edhe Mustafat. Video spoti më i mirë në konkurrencën e grupeve. Fituesi i çmimit Best Group Orkestra. Më mama krejtëve. Faleminderit shumë. Yjet po shkëlqejnë. Yjet po shkëlqejnë kanë zbrit. Jo be kanë zbrit sall krejt i ki. Nale aman. Ja no, manë çeknë non djaf. Yjet po shkëlqejnë fatos. Nale bre, ku je tu kshyr bre? Çeknë djaf. Ti mos e kshyr motrat vjull, sa ato me kshyr si me kshyr në Shvajc është. Momo krejt, momo. A e ki gjithin, a e ki. A e ki gjithin. Tanga e pas ke gjithin. Sporti më i mirë në bashkëpunim, featuring. DJ Blunt, Real Njo, featuring Dafi, veç me pas ty. Mirë mbrëma krejtë, falënderit shumë për smimin, se kena prit, Dafin, që po thu, Real. Veç me të pas ty, veç me të pas ty, unë stu ku që më shumë, falënderit shumë për smimin. StarCard Video Festi 2014. This is a man's, a man's, man's world, but it would be nothing, not one of them. Without a woman, I'm a girl. Man, think about the little baby girls and the baby boys. Po duken shumë mirë gjithë. Video spoti më i mirë në konkurrencën e meshkujve. Alban Skëndira, ju, shëqër. Gero Gjize. Faleminderit Ketve, po sa që rish Getit për performancën e mirë që ka pas. Faleminderit të njerë, faleminderit. StarCard Video Festi 2014. Video spoti më i mirë i zhanrit pop. Ky yll do të kaloj në dorën e një këngëtari mjaft të dashur, jo vetëm për rinin, por për të gjithë ne. Alban Skëneraj. Dali zemra pak më parë, po një avlejti, mora tjetrin. Jo që së pëpëlqen të jemë best male, po mjafton best pop, pop. StarCard Video Festi 2014. Jemi këtu me çiftin më të bukur të kësaj mbrëmje. Përshëndetje. Shumë faleminderit. Urime për performancën, Miriam Spori, femrat kanë përparësi. Urime për performancën. Shumë faleminderit. Si kaloi sot nata, kishe emocione? Kisha shumë emocione gjatë performancës, sepse performova për herë të parë për publikun këtu në Kosovë dhe jam shumë e lumtur që më krijoa mundësia të promovoja këngën time të re. Në fakt, Albani sot e mori një çmim Best Pop apo, më zgabofsha. Gjithsesi, është gjithmonë kënaqësi të marrësh një çmim, nuk ka lidhje çfarë, janë gjithë çmimet të bukura dhe nderohesh me çmimet që janë vënë në dispozicion nga ato festi. Pra, nuk ka çmime të lehta ose pesha të lehta ose pesha të rënda. Janë dishmë të gjithë çmime të rënda. Best male, best pop, best regjia, best CD, best song. Kështu që janë gjitha çmime që ke gjithmonë emocione kur dalin skenë? Po. Është e vërtet ajo që tha Leonora, që më shumë vitet kalojnë dhe më shumë e vështirë bëhet si të flasësh. Ndoshta pikërisht për shkak të përgjegjësisë dhe të ndërgjegjes që ke. Je shumë më i ndërgjegjshëm. Dhe duke ditë vlerën dhe peshën, e ndjen më shumë dhe bëhet gjithmonë edhe më vështirë. Gjithsesi, prapë do të them diçka që thonë amerikanët, less is more, kështu që më herë është mirë që ti bie shkurt. Normal. Okej, edhe diçka për fund. Do një projekt i ri që keni në vazhdimësi e sipër duke u punu?
nga ju dy? Po merremi me produksione të reja, me këngë të reja, Albani me albumin e tij të katërt, unë me albumin tim të parë në gjuhën shqipe. Kështu që në javët e muajt e ardhshme do i dedikohemi pak më shumë muzikës, pasi në vitet e kaluara kemi qenë shumë aktiv në emisione televizive, të cilat na kanë marrë shumë kohë. Dhe tani duam të bëjmë atë çfarë ne faktikisht jemi, këngëtar, dhe duam t'i dedikojmë më shumë kohë muzikës këtë vit deri nga fundi i vitit. Ka dhe disa projekte televizive që janë në përpunim dhe diskutime sipër, disa projekte të tjera që kanë lidhje fjalë për nga fundi i vitit deri atë. Po, që kanë lidhje me disa evente. Jemi aktiv, po mundohemi që të vazhdojmë me këtë hap të vrrullshëm edhe pak, por jo dhe gjatë, jo dhe gjatë do të thotë që një ditë do kthehemi çik mbrapsht dhe do shohim pak, si më thën, pjesën e familjes, është shumë e rëndësishme. Megjithatë jemi akoma energjik edhe të rinj. Apo jo. E bukur aksaj që jeni dy të muzikantë, dy jeni këngëtarë dhe kuptoni shumë jeni njëri tjetrën. Është fat është shumë i mirë. Është fat në tërsi. Ka pjesë të vështira, kuptohet, por që në fund të përmbledhjes është i fat. Unë ju uroj shumë sukses dyve edhe jetë gjatë lumtur bashkë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Suksese. StarCard Video Festi 2014 i zhanrit rock alternativ. Shpat, Deda. Për gjithmonë. Hajde Shpat. Faleminderit shumë. Mi u thonë drejtën s'ma ka marrë mendja se sonte e premte i 13 plus hana plot. Unë me pas fat. Po më pas kanë rajt po më do. StarCard Video Festi 2014. StarCard Video Festi 2014. Video spoti me regjin më të mirë. Dafina Zeqiri, Time Out. Faleminderit shumë. StarCard Video Festi 2014. Video spoti më i mirë në konkurrencën Best New Artist. Era i strefi, Money për Money. Jom të e përjetu një emocion edhe është diçka ketere për mu. Palim deret. StarCard Video Festi 2014. A e luëm? Po ri. A mu na mu qënë po mba? Po ndymëj? Okej, që? Shdi ko e pe qmimet? Jo, s'pi ko e. Të rëgën a sot qmime i mërë e sonde? Tri. Edhe, cila ka qenë maja bukëra për ty? Best New Artist. Wow, vajza me më shumë, jo, më shumë shmime, po me disa shmime. Përshëndetje. Përshëndetje. Okej, Meti pas ka fillu intervjistën, vazhdojnë ndërkohë që ndërhyjtë, si që shëkëm zakën. Urime për shmime, era i strefi, e mre kudushmja. Falim deret. Për duke shumë bugër. Falim deret. Fajt drini ma ka për kustonin, e ke e drinki. Ma mori mendja. Jo, një teja dhe tina shumë interesante. Ndërkohë që edhe po do kështë shumë bukur, edhe flokët, këto i ke e thjerëza? Flokët mi ka bo do një kajatife që e përshëndes shumë, gjëth mi bënë, edhe grimin, selma, është, më jahat zamrën. Êshtë tjera por që merë pjesë në video fest, apo? Jo, është tjera dhejtë. Jo, është tjera por, okej, okay, e puna si pyte, kuptohet që është tjera por, mure tri shmime. Po. Suksesë më aspare. Falim dhe. E pom që gjatë video festet po të shumë emocione. Po, normal. Për një artist të tre edhe me kaq talent kuptohet që është era parë dhe ke pas emocione. Menova që kom e pas shumë shumë emocione, menova që kom urdzua e najsa. Që është të ndodhe, ke pështu. Okej, të rej shumë sukses, naj bashkëpunim i ri, diçka, naj kongë e ri, naj projekt i ri? Jom të prit diçka, amo nuk e di alo a qka, po pres. Okej. Urojmë sjellëm kongë si ka fillu këngës të fatë, mund ka përqy kja fundit temo ose edhe videoklipi edhe ka qenë një shka ma ndryshë edhe ma bukër edhe të rejtë shumë suksese. Falim dire. Edhe shime. Oke, e kemi një dhurat për fund se e kemi së tradit emisionit e përshafujmë zdo këmëtar ose zdo këmëtar. Oke,
Edhe bëjmë një selfie për Instagram. Edhe një selfie, of course. Se normal që... Okej, e bëjmë një selfie. StarCard Video Festi 2014. Zonja dhe zotri, besoj se po kaloni qaste të mira në këtë transmetim të drejt për drejt. Faleminderit Radio Televizionit të Kosovës që po përqon këtë signal nga qyteti bukur i Gjakovës dhe nga skena Videofestit muzikor. StarCard Videofestit 2014. Që këto janë mesat e mija, pro. Kjo është, pro, do me thonë, Genta Ismoldi. Kjo tjetër, kjo Dafina Zeqiri, këtu e kena dhe të dy motrat, Nora edhe Era i Strefi. Bëllja këtu papa. Papa, bëllja papa. Oj, tun! Masi, tuna! Goodbye, Fista Fest! Videospoti më i mirë i zhanrit rap hip-hop. Ledre Vulla! Ndjerë shumë. Ishin probleme së në mnallin. StarCard Videofestit 2014. Në këngë e vale, në gzi. StarCard Videofestit 2014. Për dukjen time u kujdes Ylberi, kurse për dukjen time u kujdes në Nona Edit. Spoti më i mirë në konkurencën e femrave. Vajza kujshis Leonora Jakupi. Faleminderit shumë, të më falni për emocionet. Por kam emocione. Videospoti më i mirë i zhanrit pop fol. Skivi fit Mimoza Shkodra në Raj Strefi. Fuck it. Fuck it, dola unë edhe pse kënga s'është e jame. Garancini të mjoftë se u bona gati për after party, po faleminderit Visar, kaloni mirë. Videospoti më i mirë në konkurencën R&B. Hajde, Maknej, Dafina Zeqiri! Wow, faleminderit shumë të gjithë. StarCard Videofestit 2014. Hey, what's up? U po alla kom, u po alla kom, zët. Okej, okay, sot nga ke surprizu, përveç shmimem që i ke marrë si nga surprizu, se i ke mëritu shumë. Faleminderit shumë. Suksese, edhe në të ardhmen. Sa punëtori ke marrë me të imojt shmimet të sotë? 5. Sot shmime ke morë? 4, po menoj. 4. Daftim. Okej. Okay. Shumë mirë. Sukseset po shien edhe performanca sot që e ke bu ka qene manichme. Bravo, për gëzoj. Qishte kjo kjo bashkëpunimi me Ledrin, diçka që nuk e kam prit publika? Ja. Ishte diçka... Kur ka pas një bashkëpunim shumë të mirë, atëherë këthehen. Ledri tha aga që bëk, edhe unë e tregova dhe edhe une, I got Ledris back, edhe gjithë mund kam i qenë ashtu. Ca orë para se me fillu Video Fest, e keni postu dhëtë njëjtë në kohë fatën I got you back, edhe paka shumë njerës kanë fillu me mendu që ju keni fillu prap lidhje. Po, kjo ka qenë për diçka tjetër? Une, Ledrin, e kam shumë shok të zemrës, e kemi një të kalume. Kjo është e ardhmja? Kjo është e ardhmja, bojmë qka bojna mas miri edhe jo është me bo muzikë bashkë. A do të kemë bashkëpunim tjetër me Ledrin? A ty nuk e dihet kur. Ja, bonëm një surprizë mas dy vitve, kështu që you never know, kur se dihet. Faleminderit shumë Dafin, s'po të marrë ma shumë kohë, faleminderit për surprizën, urime për shmimet, sukses e të armën. Faleminderit shumë edhe juve, shumë i po dukeni. Faleminderit shumë, definitivisht ti edhe Queen. Dafina. Faleminderit shumë. Dafina, të përshëndesim shumë, edhe kena një dhurat për fund si gjithmonë, po në epi kjo dhuratën. StarCard Videofestit 2014. Videospoti me stylingun më të mirë. Ira.
i strefi e kimikset. E dehun. Po de zhveshjes. Nice ka çaj. StarCard Video Festi 2014. Kush po thot që Gjako Arti janë ta marrë qarë, do me thonë ta japin salën për Videofest edhe saunën e kipre i tëne. StarCard Videofesti 2014. Sonte e Videofesti muzikor e ndërën këtë radit, e ndërën këtë kulturë me një zonjë të madhe, një zonjë e cila për dekadat e tëra, me zërin e saj, me këngët e saja, me bukurinë e saj artistike, në adhuroj shumë. Kjo të regonë se këntarja madhe Anita Take me mbëllësine zërit dhe interpretimin e shkëllqyë në skenë ka lënë gjurëm të thella në historikun e muzikës dhe të këngës shqiptarë. Para jush, zonja Anita Take. Kam pritur 50 vjetë për të ardhur në Kosovë. Durova dhe fitova. StarCard Videofesti 2014. Videospoti më i mirë i zhanrit balad. E fiton e bukur është shqiptaris Leonora Jakupi. Edhe njëri faleminderit shumë për këtë vlerësim. Videospoti më i mirë në kategorinë dance. Welcome to Prishtina, Adrian Gazi dhe Floriani. Për emocioneve harova edhe sa këzin Ngoj po skorën si pikspor ju përshëndes krejt shka e në këtu sonte StarCard Videofesti 2014 I feel you When he comes close to me lately I know that it might sound crazy Yeah, fam në stem, ja këm lun emnin Unë e hip-hop, për mas i ka Biggie Për para i ka Tupac, yes, i ka Tupac E thiri hip-hop, I want her, she wants me Addicted, këthe jam prap Senat e mjena nuk arruin let Ajo a queen edhe unë mret Ajo e din që nuk e lë vet Yes baby, I got your back It's like party Pojna party Kete di për në mek pusho story Sko si lidri edhe Duffy Videospoti mëj mirë duet Tuna Futurin Cosman Fenixi Kjo natyrisht e shkëm për Tunën Unë jam shumë krenar që për përfasoj që të spët Bashk me ekipin e intermedjes Videospoti me performancën më të mirë. Edhe un jam, hajde era. Era i strefi. My girl, she looking better than a doll. I love it. Unë s'dola se thash mos nuk po msha pet, edhe pse s'di. S'di sa ka pas me pa diçka më të mirë se mu. StarCard Videofesti 2014. StarCard Videofesti 2014 Na, kujti Apo rikëthejmë, visar E kemi kitën këto, s'pish pun zamar Ke emocione, po atë emocione sot? Po atë emocione, shumë është tjera por që merë pjesën Videofest, normalisht, kuptohet kjo Po gjithë ka mardë, ta se prapë. Po e ti, se për ndryshë me kitën kemi qenë bashkë në grupë valcimit për televizionin në stene para një viti. Vetë mi onë s'kom ditë në valcu. Oke, kita ka qenë perfekte, që shëke po edhe në për performansat e soj që i ka edhe live edhe në videoklipe. Ndere. Je artistea ma e mirë. Nejse, ma e mirë. Ati ma të mirë. Papat ma të mirë atë mund shme për këllimit. Kita, a ke prit që sukses kongën e parë? Kongën e parë. Na shta jo shumë, po definitivisht nga be fasu shumë se o konë me të vërtit një bumë. Ka shumë dhe normalisht. Konga e dytë, konga e dytë. I love it. Qa du të këtë diqka të rej? Zvolla na pak për një kofre me lobin. A bon me të leonë së sërpiz. Okej, veç me na përëmëtur që kemë orë në emision me zbulu. Okej. No. Nejse, okej, mund është edhe me thonë diqka? Qëta shka me ndove? Konga e rej. Êshtë dance hall me reggae. Nice. Nuk zbuloj
as I come solo, as I knej, pet, as I come... Mis pak, mis pak, mis pak. Nuk di kur gjojës e di që është një kumë. You're gonna like it. Okej, durojmë shumë suksese. Fanderet shumë, pësar urime që e kumë Big Brother. Fanderet shumë, e kumë Big Brother. Fanderet shumë, zama. Durojmë suksese edhe vitin a shumë shpresoj që i morë me një thas me shmime. Po. Jam fillimet e tua, kështu se suksese, suksese, shumë suksese. Shumë falënderit. Për sa fujna, se e kena zakën, edhe e bujna një salë për meti. E bujnë një salë për Instagram shpejt e shpejt, të rëgjë që më nazeri për pratë dhe me i. Që visore, visore, visore. Okej, okej. Gati. Star Card Video Festi 2014. Dhe refuzoj humbjen ta marë, jo. Nëse thoni po, ne do të fitojmë. Videospoti më i mirë. Për ju që nuk jeni nga Kosova, ju them se jam kryetarja më e mirë femen, se vetëm një jam. Ndërsa, videospoti më i mirë për edicionin e Videofestit 2014, apo Star Card Videofestit, është Leonora Jakupi, vajza e Kojshisë. Sinqerisht po ju them, jam shumë e lumtur, shumë. Star Card Video Festit 2014. E kemi edhe fituesën e Video Festit muzikor 2014. Si shpeshohëm, është edhe me emocione, edhe pak lot. Urime që shpëndjeni. Edhe burnesha të qajnë. Normale s'po ta zonë për të madhe. Emocione. Shumë e lumtur. Unë kam qenë disa herë pjesë e Videofestit dhe mi u thonë të drejtën, shumicën e herave kam marrë për kënaqësi time. Kam pas preferuarit e mi, këngët e preferuara të artistëve tanë. Për kësaj radhe, me thonë të drejtën, shpresoja për faktin se është punu me një përkushtim të jashtëzakonshëm. Tu fillu prej autorëve të këngës, tu fillu prej produksionit, miqve të mi, Valdrinit, Thelmës, Kacit, gjithë atyre njerëzve që kanë qenë një ekip shumë e madhe, një projekt i realizuar prej shumë javësh. Kështu që falënderit gjithve, në veçanti të gjitha dhuruesve të mi, cilët nuk kanë rreshtur së dëgjuari këngët e mia. E presje? Jo, nuk e presja, shpresoja. Cili është mesazhi që do doje ta thoje në publik edhe të ata njerëz që dojnë edhe ta dhurojnë si artistët që jeqen 20 vjet tashmë në skenë? Në fakt, unë sonte po ata shumë emocione edhe shumë çka po ata me thonë të drejtën, sikur i harrova, sikur nuk e dija. I falenderoj të gjithë miqët e mi, se pasuria më e madhe në këtë botë është të kesh miq. Të gjithë autorët e këngëve të mia në për vite, të gjitha produksionet shqiptare me cilat kam bashkëpunuar, të gjitha dhuruesit e mi anë kanë botës kujtë që janë. Falenderit shumë që ekzistoni. Leonora, suksese edhe po ta japëm një dhuratën e metin një përshafim shumë të madhë. Suksese, një selfie për Instagram. Star Card Video Festit 2014. Ky ishte Video Festi, apo folion apo folte? Fal. Ja po folion apo po folte? Jo, po folion. Jo, po folion. Hajt fal. Falte. Ja s'fol. Okej, a shkojmë sa momente më pas. A japim edhe një dhurat. Nëse ajo u po, a japim edhe një dhurat për shkuj. Filla kamerë. Filla kamerë na? Pret. Mat. Po në gjithë shikuesve. Ne më live. Okej, ajo ishte që kena përgatit për Video Festin, na kemi edhe një historia tjetër e cila u përgatit në After Party, ku kanë qenë gjithë këngëtarët, kemi parë disa pamje,
disa jo, shumë të atë prej tyne kemi marrë, ka qenë një mrame perfekte, kemi kalu shumë mirë. Vlenë cegat edhe kretore a Gjokove, si mi mojë zonë. Po, ka qenë pjesë marrës ka pasë shumë, deri në tre gjysë ka zgjatë, dhe me thonë, ajo mrame shumë e bukur. Na kam pritë shumë mirë Gjokove, okay. Pa tjetër. Shkojmë edhe me pjesën e fundit.
gjitha e atmosferë, gjitha e... Ketë mod me kamerman, me mikrofon, me... Gjitha, kemi ndjekë kështu pëtuaj që bashk edhe gjithë shka sa i përket videofestit muzikor, ju dëtë edhe sadiki. Po. Tret. Keni dënim. Sa? 10%. 10% ullje. Ullje keni. Shumë shtrejt mërë. Shak e bomë, atë pa që janë njësë për gjakove. Shumë shtrejt. Pse kanë dënimin këta? Pse... Ja nisët më knaqë për veti, e latë kamerën, e lamë kamerën, se gjirut dapinën, se gjirut dapinën, vese, kam kënu. Shumë i të në këngëtore, shumë i të këngëtore. Shumë shumë ka pasë këngëtore atë na që kam performu live, kështu që nuk keni maj mujtë me make-up krejtë. Si kemi make-up? 10%. Atmosferë, 10%. Me pas? 10% ma shumë keni me pru javën tjetër në emision. Okej, në rejtë. Javën tjetër, 8 orë emision. Okej, shikuj se radio televizionin Disilin bashkë me ju, ftuja që e Visari dhe Meti, kështu që e Visari dhe Meti prej sotit zyrtaresht çdo javë do të janë pjesë e emisionit Një Kafe me Labin. Urime, po çka? Urime vaja. Këta... Dullën benzit, urime. Dullën benzit. Kështu që unë ju shtoja 10%-shit, tash ju ju shtoja 10%-shit. Kështu që prej javës tjetër kanë me pas, do më thonë, gjanat bukra, gjanat interesante. As këta dytë nuk e kam prit që unë ju zëmë sot publikisht, kështu që do t'jenë prej javës tjetër pjesë. Na i na përgatit vesh për sot. Këtë qatë ditë mi përgatit dhe vesh e tjera, se përse të nga bëgatit. Ma e nëmë su dilë, dilë me fjederin ura 11-13, mas ne i me ndjek Një Kafe me Labin. E kështë që prej të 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 Faleminderit këtu këtyre dyve, Sadikut, faleminderit gjithë ekipit Radio Televizionit Disenim që cilët e kanë bënë një punë të mrekullueshme, kurse unë shikoj se Radio Televizionit Disenim mbetet një falënderim shumë të madh për komunën e Gjakovës, sa i përket videofestit, sa i përket gjithçka mikpritjes, pastaj një falënderim shumë të madh sidomos për gjithë Gjakovën, për qytetarët e Gjakovës, për dashurinë e madhe, për mikpritjen e madhe, për secilin prej nesh dhe secilin prej artistave që kemi qenë gjatë atyre ditë. Unë duhet një falenderim shumë të madhë për qashin e jupave, falenderit shumë për prej stafit, gjithë duke filluar nga recepcioni e derit e kamarierat, shankista, gjithë kanë qenë, se kanë qenë jashtë normave të kujdes shumë gjatë këtëre ditve sa kemi qenë.